Panorama e plazheve të mbushura me pushues, veçanërisht shqiptar të Kosovës, nuk e shpëtoi dot turizmin në Shqipëri. Në këtë situatë të vështirë për gjithë botën nga pandemia COVID-19. Turizmi historik kulturor është më i goditurit se sa turizmi i plazheve që pa një dritë, le themi 10-15% për periudhën e verës. Turizmi patriotik nuk mund të mbajë struktura për një kohë të gjatë. Turizmi kosovar ka karakteristikat e veta, është lëvizje kryesisht fundjave dhe me konsum mjaft të ulët në destinacionet ku shkojnë. Pavarësisht se numri i tyre është i lartë, të ardhurat janë shumë të ulta se sa numri që Shqipëria mund të ketë në total hyrjes. Parashikimet për humbjet nga turizmi për operatorin turistik Besnik Vathi është i zymt. Nga 1.8-2 miliard euro, këtë vit sa mund të realizojmë? Unë nuk besoj se realizon më shumë se 0.5. Realizimet gjatë këti viti nuk do t'i kalojnë më shumë se 25%. Si pas të dhënave në muajnë korrik, hyrjet e shtetasve shqiptar dhe të huaj në vend pësuan rënje me 61.5% krahasuar me korrikun e vitit 2019.